si montuješ što se detet na tijet sviđa. Hoj. A se loj? Po jap këtë intervist, pasi e ndjeva veten të detyruar të jap një shpjegim, lidhe për mos miratimin tim për qenta ener, i nims të ener i ekipit vajzave të volejbolit Ritra, pasi jam implikuar në shumë intervista në muajt e kaluar për zhvillimin e volejbolit dhe në veçanti të vajzave, në bas një projekti që kemi përgatit me kolegun tim, zotin Besnik Lisha. Në fillim të janarit të këtij viti, zoti Besnik Lisha erdhi me një propozim për drejtuesit e klubit Shumë Sportësh Vllaznia për zhvillimin e volejbollit vajzave të këtij klubi. Ai kishte përgatitur një projekt 5-vjeçar për ngritjen cilësore të volejbollit të vajzave me kushtin që këtë projekt ta drejtonte Besnik Lisha dhe unë. Unë pranova dhe u afrova pas një kërkesë financiare dhe për miratimin tim si trajner, Mark Kroqi, pra klubi Shumë Sportësh, ishte dakord, dhe me i herë zoti Mark Kroqi dërgoj në federat kërkesen për aprovimin tim si trajner. Federata mërëna 2 ditve pruni miratimin e kërkesës, duke pru edhe licensimin tim si trajner. Gjithashtu, zoti Mark Kroqi i ka dërgu shkres zyres si kulturë zirnizë dhe sportit pranë bashkisë për miratimin tem si trajneri klubit Vllaznia. Pas 5 muaj pune, javën e kalume, drejtoresha kulturë zirnizë dhe sportëve, zonja Terezina Hila, që është dhe mikja ime, zbashku me drejtuesin e sportit në bashki Vinifrida Gazoli, kanë shkuar në klub dhe me gojë kanë thënë nuk e kena miratu kërkesën e klubit. Gjithashtu, kjo zyrë, këto dyja, kanë vendosën në drejtimin e ekipit dy trajnerat të parë, njëkosisht, të dyja në miqtëmi, që për mua është rast unik dhe i veçantë që duhet futur edhe në librin Guinness, dhe në bazë të udhëzimeve tyre, ekipi duhet të drejtohet një javë nga njëri trajner dhe një javë nga trajneri tjetër, po kështu një ndeshje një trajner dhe një ndeshje një trajner tjetër. Ky është një rast i veçantë në historinë e sportit botëror. Gjithashtu, drejtuesi i klubit Mark Kroqi dhe inspektori i klubit janë dakord dhe nuk i kundërshtojnë këto dy zonja për vendimet çesharake që kanë marrë. Biles u dhan udhëzime që unë mos takohem fare as me vajzat me cilat kisha punuar këtë muaj dhe isha shumë i kënaqur për punën me përkushtim të këtyre vajzave. E qujta për detyrë të jap këtë deklaratë pasi me duket absurde logjika që ka zyra kulturës dhe nisë dhe sportit e bashkisë për zhvillimin e sportit dhe pasivitetin e drejtuesve të klubit Shumë Sportësh ndaj këtyre vendimeve të kësaj zyre. Ju faleminderit. Keni një ide për sa pse ka ardhur ky largim juaj ose mos miratim? Nofta, unë pavarësisht ata noshta nuk më ka njohë se atë backgroundin tim teknik, por ata duhet bazohen te kërkesa e klubit, sepse klubi është ai që njeh personat. Nërsa të bëjnë një kërkesë për mos miratimin tim, mu nuk vjen keq, vjen keq që më kanë lanë 5 muaj të punoj me ato vajza, me kanë impliku duke dalë në intervistat ndryshme, në televizionet ndryshme për projektin që kemi në 5 vjeçar për zhvillimin cilësor të volejbollit të vajzave, ato duhet mos miratimin tem ta kishin dhënë më një herë, ashtu siç dha miratimin tem Federata Shqiptare e Volejbollit, sepse ato më njohin mirë, kam 28 vite eksperiencë në drejtimin e volejbollit, dhe bashkia nuk e ka pasqyrë. Nëse kjo është një mendim që a kanë ata, unë nuk e kam shumë problem. Por problemi jam kryesor është që ato vendosin dy trajnera të parë në një ekip të rriturish për me drejtu. Dhe ideja tyra është një javë një trajner, një javë një trajner, që unë personalisht, me bagazhin tem që kam, nuk kam pa në asë një vend të botës që një ekip të drejtohet nga dy trajnera. Si kur themi ne që bashkia duhet mu drejtu nga dy kryetare bashkijet. Ju keni qenë edhe vullnetar apo jo? Po, vullnetar, absolutisht 5 muaj nuk kam kërku, absolutisht as pak as gjë. Thjesht bagazhin tem, shumë vjeçar. Dhe kualifikimet e mia ti jepsha sa do pak në mundësi të zhvillimit të projektit që kishte kolegu jem zoti Besnik Lisha, që ishte një projekt shumë ambicioz, që kërkoshim që volejbolli vajzave, mrena pas viteve, të shkonte në nivele nërkombëtare me lut edhe në Kupat e Evropës. Ky ishte ai projekti jonë.
por ato bashkia nuk e ka pa të arsyshme. Ajo që më shqetson mu është edhe indiferentizmi që ka drejtuesi i klubit që pranon këto mendime kaq absurde për mu për zhvillimin e volejbollit. Nëse do ishte mirë atu pranimi juaj, do kishte vazhduar si vullnetar apo? Po vullnetar, nëse do të jetë puna e përpagesë dhe pagesë nuk ka problem, po nëse bashkia nuk ka lek për të bë, unë mund të jem edhe vullnetar, ashtu siç ka vullnetar tjerë klubi Vllaznia, që kanë qenë edhe kampion Evropës, siç është edhe Preservili, që punon vullnetar, ato thonë ka dalë pension, por faktikisht ai punon dhe xhori kampion Evropës, pa llogaritë që ka qenë Olimpista e shumë lojtar. Faleminderit. Asgjë.